Kandidati i Partisë Demokratike për qarkun e Beratit, zoti Astrid Veliaj, në kuadër të takimeve të vazhdueshme me komunitetin, ka zhvilluar në mjediset e zyrës së ish të përndjekurve politik një bashkëbisedim me këtë target grup shoqëror, i cili shihet prej tij si një ndër shtresat që meriton më shumë vëmendje se kushdo tjetër. Në bashkëbisedim me të, ish të përndjekurit i kanë kërkuar deputetit të ardhshëm në vizionin e të cilit shohin zhvillimin e qarkut më tepër vëmendje. Nga ana e tij, kandidati Veliaj ju premtoi ish të përndjekurve mbështetje, si dhe i siguroi se do të jetë në parlamentin e vendit avokati që do të mbrojë të drejtat e tyre. A do jemi maksimalisht të mbështetur nga ana juaj, sepse deri më sot kemi 20 vjet që e ndjejmë akoma veten të diskriminuar. Në qarkun tonë të Beratit, jo në Berat, po në gjithë Shqipërinë, ne të përndjekurit jemi lënë si në dorë të dytë. Nuk përfaqësohemi në asnjë rang. Ne jemi guri i themelit, kemi lindur të djathtë dhe të djathtë do vdesim, ne fëmijët tanë dhe çka kemi. Dhe asnjë krah tjetër politik nuk ka shans të afrohet tek ne. Dhe kemi besim tek ju, te Partia Demokratike, te zoti Sali Berisha, që do na shikoj me një vëmendje, me një sy tjetër. Por radhë parë ju urojmë fitore me gjithë zemër dhe ne jemi mbështetja juaj. Do vlerësoni maksimalisht edhe jemi në qendër të vëmendjes time. Unë do të jem pranë jush, radhë parë pasaj pranë tjerëve. Do jem avokati juaj për të drejtat tuaja. Për çdo gjë, problemin tuaj, në hallet tuaja, në shtëpinë tuaj, për fëmijët tuaj, për të krijuar një mundësi më të madhe, një shans më të madh, të jeni të barabartë me të tjerë. Kam ardhur këtu në Berat me një vizion për të kthyer shpresën këtyre njerëzve, në radhë parë ju, shpresën tuaj, se ta bëjmë Beratin me njerëz të nderuar, me njerëz fisnik, me njerëz me moral, me njerëz që kanë kontribuar dhe e duan Beratin. Në këtë takim, ishte përndjekurit shprehën vlerësimin për Veliajin, si dhe besimin e tyre se ky i fundi do të sjellë ndryshime jo vetëm për ta, por për të gjithë qarkun e Beratit. Unë si kryetar i shoqatisë përndjekur politik të Beratit ndjej një kënaqësi, një ditë e re. Po bëjmë 20 vjet në zyrën e përndjekur politik nuk ka ardhur asnjë deputet para këtyre. Sot na vjen Astrid Veliaj, njeriu më i nderuar. Njeriu që do mbrojë Beratin. Njeri që i donderojnë gjithë shqiptarët. Juridikun këtu ja, unë ju falenderoj shumë juve, që ju u bat shkak që e keni lecuar kaq shumë këtë popull, këtë brez, të mëndi, që u apë që studim një qyë në universitet këtu ja, ju falenderoj të tepër, jashtë mase. Edhe me i qmim të më thëmë të mamë. Në fund të këti takimi, kandidati i Partisë Demokratike Zoti Veliaj, i ftoi të përndjekurit politik të qarkut të Beratit, të bashkohen së bashku me të, për një Berat më të zhvilluar dhe me më shumë mirëqenie. Të gjithë jemi prindër, kemi fëmijë, po ne jemi misionar të fëmijëve tanë, për të lënë një jetë më të mirë. Kështu që ne duam të punojmë së bashku me parime dhe me drejtësi. Unë jam nga ata njerëz që i kanë bërë ball jetës me vështirësi. Kam qenë gjithmonë njeri i fortë dhe jam këtu sot për të qenë njeri i fortë, jo për interesat e mia, por për interesat e qytetit Beratit, Kahinës Beratit, për interesat e njerëzve vulnerabël, njerëzve të diskriminuar, ne të jemi bashkë për ta kthyer Beratin në një kopësht lule, ashtu siç është universiteti, kemi bërë të bukur, po ashtu është edhe ideja ime për ta bërë Beratin, për ta parë Beratin. Njerëzit na kanë mbështetur, u tregon fort, arritëm, ja dolën, po ne do ja dalim për shumë gjëra tjera.